Shikues nderuar, mirëmbrëma, ju ftojmë të ndiqni përmbledhjen e ngjarjeve të ditës dhe natyrisht edhe pjesën tematike të këtij edicioni. Rikthimi i Trepçes në qendër të vëmendjes politikës kosovare bëri që kreu i lëvizjes vendosje Visar Ymeri të akuzojë qeverinë e Kosovës duke thënë se tashmë koha është fokusuar tek zajednica dhe demarkacioni me malin e zi duke lënë anash Trepçen e cila sipas tij po bëhet një relikt e jo një proces i zhvillimit. Ymeri tha se Trepça vazhdon të rrezikohet nga keqqeverisja. Fix një muaj ka mbetur për t'i skaduar afati i zgjatur me ligj nga janari 2015, kur duhet filloj likuidimi kombinatit metalurgjik Trepça. Në këtë kontekst, lëvizja vetëvendosja akuzon qeverinë se nuk e solli për procedim ende këtë ligj në kuvend. Lideri i këtij subjekti Visar Ymeri thekson se qeveria nuk e pati guximin ta thot asnjë fjalë rreth ligjit dhe se me këtë po fshehet diçka. Nëse është vërtet që ligji do të vijë shpejt në kuvend, atëherë ai domosdoshmërisht do duhet të ishte i shkruar deri tash. Dhe nëse është kështu, atëherë pse nuk po flet qeveria për përmbajtjen e tij? A do të thotë kjo se ata ende nuk kanë vendosur nëse Trepça do të shndërrohet në ndërmarrje publike ose jo? Po nuk e kuptoj pse qeveria e Republikës Kosovës, cila vazhdimisht thotë që ligji do të jetë në fuqi në 2 nëntor, pra pas një muaji, cila vazhdimisht thotë që ligji është gati, nuk e sjell në kuvend. Nga kush po e fshej? Pse po e fshej ligjin për Trepçë? Çfarë kanë të që duhet të fshihet, edhe nga kush? Pra po e fshej nga deputetët, apo po e fshej nga tjerët? Kriju i vetëvendosjes, Visar Ymeri, u shpreh se kështu siç po trajtohet Trepça, do të shndrohet në një relikt të dëmshëm për Kosovën. Ky ngurim i qeverisë së Republikës së Kosovës, po e përsëris edhe një herë, që ta trajtoj këtë çështje me kaq interes për vendin, për sovranitetin dhe ekonominë e vendit, është ngurim i cili po i kushton shumë shtrajt Republikës së Kosovës. Nëse Trepça vazhdon të lihet kështu, atëherë Trepça do të shndrohet në një relikt të dëmshëm për Republikën e Kosovës, në vend se të jetë një pasuri e paqëmushme dhe garant i zhvillimit ekonomik të vendit. Rikujtojmë se në seancën e fundit të muajit shtator, kryeministri Mustafa u zotua se ligji për Trepçën do të hyjë në fuqi më 2 nëntor. Se Kosova ka stagnuar në shumë fusha për shkak të demarkacionit dhe asociacionit, e thotë edhe kryetari i Aleancës për Radhëmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Në një bashkëbisedim me qytetarë të Prishtinës, Haradinaj theksoi, në fakt kërkoi nga qeveria që të heqë dorë nga këto dy marrëveshje dhe të merret me ligjin për Trepçën dhe krijimin e ushtrisë së Kosovës. Lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, deklaroi se opozita e ka shpëtuar Kosovën nga dy rreziqe të mëdha, zajednicën dhe demarkacionin me malin e zi. Sipas tij, askund nuk ekziston një hartë e cila thotë që kufiri me malin e zi është në kuqisht, por këtë e ka thënë vetëm Murat Meha. Marrëveshja për bashkinë e komuna ose asociacionin e komuna me shumicë seve, ka dalë jashtë kësaj kushtetute. Imagjinoni çka do të thotë kjo. Kosova e ka kushtetutën ma gjeneroze në bërë për drejtat e komunitetet, për pakicave, dhe ka shkue edhe ma tutje, ka vendosë një marveshje që edhe me këtë kushtetut nuk është në harmoni. Kur se egzistan një harë, nuk gjindet, dykon, që kufiri me malë një zinë nëjherë, ka qenë piken ma tullë të rrugovës, në grobë, pra në piken që është në cilja mbidetare ma ullëta, në kuqishë. Nëse një kushtet gjonë një harë tilë, unë jakë përgjësit. E vetë një herë që Kosovë si ka ndohë dhe kush me njoftu që kufirë me malë lezije ka në kuqisht, është Komisioni i Shtetërorë Zoti Meja. I pari i AAK-s Ramush Haradinaj kërkoi nga institucionet e Kosovës që të lënë anash zajednicën dhe demarkacionin me malin e zi dhe të fokusohen në çështje aktuale siç është projekt ligji për Trepçën dhe atë për transformimin e FSK-s në ushtri. Kemi shfrytzuar 2 vjet kohë me tregu Kosovë çka më mirë me ndohë me Trepçën, si revitalizohet Trepça, si shtohen inputet për Kosovën, në ekonomi, në budjet e mëratë. Lejnë të dy tema anësh, e ndimoni Kosovës në dy tema që po presin, që është Trepça dhe ushtria. Gjatë diskutimit me qytetar, Haradinaj foli edhe për liberalizimin e vizave dhe takimin eventual me kryeministrin Mustafa. Gabimin për një marrëveshje gabume e ka bërë qeveria, gabimin për sërzgjatjen e kësaj teme, pra se ka bërë qeveria. Ka munges takimeve, që ka munges është reflektimi që të ndrejtë.
Dërsa sa i përket mundësis për zgjedhjet të reja, Haradinaj beson se nëse nuk shpallën zgjedhjet në vjesht, do të ndryshoj skema politike aktuale. Në zgjedhjet këtë vjesht nuk besoj që kemi me pas skemë politike që fare kemë sot. Nëse i shpallën shpesh zgjedhjet, nuk e di që të shko rezultati, po nëse vënohen, ne po besojim që do të ndryshon skema politike fort. Lideri i AAK-s Ramush Haradinaj u zotua se partia e tij do të vazhdojë përkushtimin ndaj kryerjes së obligimeve në të mirë të qytetarëve dhe të Kosovës. Caktimi i kufirit administrativ midis Mitrovicës Jugore dhe asaj Veriore do të bëhet shumë shpejt, mbase brenda këtij muaji, thot kryetari Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri. Në anën tjetër, opozita e kundërshton ndarjen territoriale në baza etnike. Çështja e kufirit administrativ që ndan dy komunat e Mitrovicës, ato jugore dhe veriore, tash sa ku është bërë objekt kundështimesh nga zyrtarët e të dyja komunave. Udhëhecit e komunës së Mitrovicës së Jugut këmbgulin se fshati Suadoll i takon komunës jugore, ndërsa të kundërtën e thon drejtuesit e komunës veriore. Por kjo çështje do të përmbyllet brenda këtij muaji, thot kryetari Mitrovicës së Jugut Agim Bahtiri. Thot se janë duke bërë një memorandum bashkë punimi dhe një për ndarje të kufive. Sa i përket pjesës e dialogut në Bruxelles, ma nuk kemi nevojë të bëjmë, gjithë shka do të bëjmë në Prishtinë, në Mitrovicë, ta e të kemi edhe kufit administrativ që do të vendose në muajnë të torë, dhe jemi duke bërë një memorandum të bashkëpunimit, po edhe ndarjes e kufive administrativ. Çështjen e ndarjes territoriale të Kosovës sipas etnive kundërshton Alianca për Ardhmërinë e Kosovës. Sipas këtij subjekti, vendi duhet të funksionojë si një tërsi territoriale. Çështja e Mitrovicës është shumë delikate sepse edhe përkundër marrëveshjeve që janë arritur deri tani, ende ekziston e ndarë Mitrovica dhe konsiderojmë se është një e padrejtë që po ju bëhet qytetarëve të Mitrovicës po edhe të Kosovës në përgjithësi me këto ndarje, të cilat vetëm po e izoloj njërën pjesë nga tjetra. Ne mendojmë se Kosova është një tërsi shtetërore, ndërsa komunat janë në administrimin e tyre territorial dhe konsiderojmë se këtu do të ketë një lëvizje të lirë qytetarëve në gjithanët. Kundër ndarjes administrative të Mitrovicës është edhe lëvizja vetëvendosje. Zyrtarët e saj thonë se të dhënat rreth ndarjes së kufive administrative të Mitrovicës po mbahen të fsheta dhe se do ta kundërshtojnë edhe këtë me forma të ndryshme. Ne mendojmë që është keq adresuar çështja e kufive administrative. Ne kemi shumë pak të dhëna rreth asaj se çfarë po ndodh me vijat administrative të Kosovës, ndërsa në anën tjetër e dimë insistimin e Serbisë që vijë ndarëse mes qytetit tjetë Lumi Ibër, ku mësë shumë të në këtë mes e pësën lagja Suadollit, por edhe katër lagje tjera. Por në asë një mënyrë dhe në asë një formë nuk pranohet që qytetit tjetë ndarë. Si që dihet, Bashkimi Evropian ka kërkuar që kufiri mes Mitrovicës Jugore dhe asaj Veriore të shënohet sipas ligjeve të Kosovës. Ligji për kufit administrativ saktëson se kufiri në mes të Mitrovicës së Veriut dhe komunës Mitrovica Jugut do të jetë vija e përcaktuar që do të kalojë nëpër zonën kadastrale të Suadollit. Politika kosovare vazhdon të trajtojë temat rendit të dytë, duke lënë anash çështjet me cilat përballen çdo ditë qytetarët, siç janë papunësia, shëndetësia, edukimi e tjera. Opozita parlamentare ndërkaq është larg artikulimit paknësive qytetare, andaj këta të fundit janë distancuar nga kjo opozitë e cila po zgjedh forma radikale për të kundërshtuar procese. Këto janë komentet të njohësit të çështjeve politike dhe ekonomike, një herësh drejtori i Institutit Reinvest, Lumir Abdixhiku. Duke analizuar situatën politike në për të cilën po kalon Kosova, tash e sa kohë, Abdixhiku thot se përplasjet partijake po i kthehen Kosovës në kosto për vetë qytetarët e saj. Kam përshtypjen se mi fut në këto dy vitet e fundit në një rrugë të përballjeve partijake, të cilat po trajtojnë tema të rendit të dytë të pringave të familjeve kosovare. Dhe së paku për këto dy vite nuk është trajtuar asnjëra prej temave që një familje kosovare po theme ka si problem nisur nga shëndetësia, nga edukimi, nga punësimi, pra përballje me varfrin. Dhe mosmarrja me problemet bazike të kosovarëve dhe fokusimi i gjithë diskursit politik në Kosovë në tema të tjera, fatkeqësisht
kalën Kosovën në status quo, pra në gjendje të vështirë politike, në procesin integrus, në procesin e konsolidimit brendshëm ekonomik dhe në forcimin e shtetësisë saj. Abdiqiku beson se për ta larguar këtë mënyrë të qeverisjes duhet ndryshuar opozitën, e cila me veprimet e saj vetëm se po ja zgjat jetën këtij pushteti. Ai thotë se është i pakënaqur me qeverisjen në vend dhe kjo vërehet edhe nga reagimet e qytetarëve. Detyra opozitës është që këtë pakënaqësi qytetare ta kanalizoj nëpërmjet artikulimeve institucionale, po edhe ta përkthej në votë. Unë kam përshtypjen se opozita është larg, shumë larg prej artikulimeve të pakënaqësisë qytetare. Madje protestat e fundit kanë dëshmuar një distancim të qytetarëve me opozitën pikërisht për shkak se opozita ka vendosur të zgjedhë forma të rrjedhjes demokratike të kundërshtimit të problemeve madhore të Kosovës. Dhe një opozit e cila nuk arrin të artikuloj pakënaqësinë qytetare, pra këtë pakënaqësi që është, e zgjat jetën e klasës së tanishme politike në Kosovë. Pra, sa do që duket paradoksale, për të larguar këtë mënyrë të qeverisjes në Kosovë, do të ndryshuar opozitën kosovare. Pa një ndryshim të opozitës kosovare, do të kemi të pamundur, tërsisht pamundur ndryshimin e mënyrës e qeverisjes dhe politikë bërësë në Kosovë. Si pas Abdiqikut, afera Pronto ka dëshmuar se në Kosovë është kapur shteti në çdo segment të tij, duke filluar nga hetuesia, prokuroria, policia, komisionet e bordet. Por si tragjike, ai e sheh mungesën e konsolidimit shoqëror për të refuzuar një sistem të tillë. Tetë vjet pas miratimit të kushtetutës së Kosovës, njohës të çështjeve juridike e shohin të nevojshme që të rishikohet akti më i lartë juridik pasi sipas tyre përmban kufizime dhe mangësi për shkak të cilave po i bëhen shkelje çdo ditë. Shqetësuese për njohësit e kësaj fushë është mosndëshkimi i shkelësve të kushtetutës. Kushtetuta e Kosovës duhet të ndryshohet pasi që ka shumë mangësi dhe nuk është e qëndrueshme, marr parasysh faktin se ka shkelje që i bëhen pothuajse çdo ditë, vlerëson profesori universitar Mazlum Baraliu. Ka shumë kufizime, shumë mangësi dhe ka shumë shkelje që bëhen për çdo ditë kësaj kushtetute nga të gjitha anët, prandaj si e tillë është dëshmuar se si akt kushtetues nuk është shumë i qëndrueshëm, pikërisht për shkak të mangësive që ka. Dhe vakumeve që ka, do duhej që sa më parë të rishkruhej, jo të ndryshoje, plosoje, sepse segmentarisht, pjesërisht, parcialisht, çdo ndryshim dhe plosim është i pamjaftueshëm dhe është një lloj arnimi. Për kontrollet ndaj shkeljeve kushtetuese që ju bëjnë qytetarëve të Kosovës, po merret institucioni i avokatit të popullit, i cili tha se parashtrimi i ankesave prej qytetarëve dërgohet pa përfaqësues juridik. Parashtrimi i ankesave prej qytetarëve të Kosovës nuk janë aq në gjendje sofistikuese sepse kryesisht vijnë pa përfaqësues juridik, vijnë vetëm edhe parashtrojnë problem me cilën ata i ballafaqojnë qoftë me institucion. Kjo që është si më tepër, mase ne këtu mëna në institucion mirë me vlerësimin edhe me analizën për pa se cilat dispozita kushtetuese kanë mundë me ofshkel. Pavarësisht faktit që, siç thot, gjykata kushtetuese nuk është humane me qytetarët, profesori universitar Baraliu thot se krijimi një mekanizmi i cili do të kontrollon të shkeljet nuk do të ishte i nevojshëm. Krijimi i ndonjë mekanizmi supra kushtetues ose ekstra legislativ, që do të thot mbi legislacionin fuqi dhe ligjet që kemi, mbi kushtetutën dhe mbi gjykatën kushtetuese, as nuk ka nevojë dhe as është i mundur, sepse çrregullon disbalanse të sistemit të mirënjohur të rashtyllësh të pushtetit. Ndërsa se a duhet krijimi një mekanizmi që do i kontrollon të shkeljet kushtetuese, Jashari tha se institucionet që ai drejton merret me shkeljet dhe adreson ato tek gjykata. Në pjesë më e madhe janë qytetarët që nuk mund me identifiku vetë këto shkelje, mirë po kjo bëhet mbrana institucionit. Në si do qofta që i bojmë ne, në institucionin avokatit popullit, është që këto trajtojnë pasaj nga ekspertet dhe bashkëpunëtorët e mi, edhe përfundimisht, kur nxirën raportet përfundimtare të institucionit avokatit popullit, kjo analizë përfshin kryesisht nenin 53 të kushtetutës Kosovës, e që e veror praktikë gjyqësore të gjykatës regionit të Strasburgut, edhe kryesisht mbi këto baza bën pothuajse të gjitha analizat. Por në rast se dikush shkel kushtetutën e Kosovës dhe rasti nuk është iniciuar tek gjykata kushtetuese, çfarë ndodh? Drejtori i zyrës për media në gjykatën kushtetuese, Veton Dula, tha se neni 113 i kushtetutës .1 e përcakton qartë se gjykata kushtetuese e Kosovës mund të nxjerrë vendime vetëm për rastet e parashtruara në mënyrë ligjore.
Lista e barnave esenciale në institucionet shëndetësore mbetet ende problem në vete, derisa qytetarët të shprehin pakënaqësi me gjendjen e vazhdueshme pasi detyrohen që të gjitha barnat t'i paguajnë vetë. Në Ministrinë e Shëndetësisë nuk janë optimist se ky problem do zgjidhet dhe për shumë kohë pasi nuk kanë buxhet të mjaftueshëm. Analgjetikët, antibiotikët dhe anestetikët janë vetëm disa nga barnat me rëndësi vitale për pacientët, të cilat mungojnë e listën esenciale të barnave. Qytetarët, të cilët po ballafaqohen me vështërsi pikërisht për shkak të mungesës së barnave, thonë se të gjitha ilaçet duhet i blejnë nga xhepi i tyre. Barna janë mungesë, ka gjithçka gjithë që duhet me blej vet. Trodu na na kanë thonë me blej. Çata më kanë çata duhet me blej. Vëllai, nuk ka këtu më shumë që problem privat, se për ndryshe nuk ka barna. Për syte ku pas hallën me këshir, po injekcionin ja dhanë këtë Avastin, tash barnat tjera duhet mi ble vetë, pika këto sene, duhet mi ble vetë. Po, tjera t'i kohat, je? Ketë me t'blejnë? Gjithë barna duhet mi blejnë në barnatorë, këtë s'ka asë njerë barna. Gjithë kontrol që i bojmë, dërë në barnatorë me dalë me marë barna, tani me bo. Në qendrën klinike universitare të Kosovës, mungesën e barnave e justifikojnë me buxhet jo të mjaftueshëm. Konsiderojmë që për shkak të shkurtimeve buxhetore, respektivisht buxhetit të pa mjaftueshëm për furnizim me barna, ne i ballafaquemi me mungesa të shumta, duke pas parasysh shtimin e shërbimeve që ku dhe numri i pacientëve që trajtohen është në rritje, rrjedhimisht edhe konsumi i barnave rritet. Thuhet në përgjigjen e ÇKUK-s. Në anën tjetër, Ministri i Shëndetësisë Imet Rahmani nuk parashen do një rritje të buxhetit, por thot se duhet bërë revidimin e listës esenciale. Lista esenciale duhet të revidohet, sepse në listë esenciale ka plot barna cilat nuk janë të nevojshëm të blenë për institucionet tona shëndetësore, sukur që ka nevoj të futen barna të tjera. Kena mëri në disa njësit, të shkojmë edhe mbi 90% të plotësimit nevojave. E kemë parsorin, kujdesin parsor, miksin familjare, që sillet rreth 80% furnizimi nga lista. Përfaqësues të organizatës botërore të shëndetësisë, mungesën e barnave esenciale e shohin si problem serioz. Thonë se buxheti aktual duhet të shfrytëzohet për blerjen e barnave generike me çmim më të ulët. E kemi identifikuar këtë si problem edhe gjatë analizës që e kemi realizuar. Mirë po, duket se problemet po vazhdojnë, na vjen keq për këtë, kujtojmë që duhet gjithsesi ai buxhet i limituar të orientohet në sigurimin e barnave generike, cilat janë më të lira. Në qendrën klinike universitare të Kosovës kanë bërë rekomandime rreth plotësim ndryshimit të listës esenciale të barnave, të cilat tashmë i kanë adresuar në Ministrinë e Shëndetësisë. Statistika thonë se këtë vit ka rënë numri i vetvrasjeve në vend. Megjithatë, kjo dukuri mbetet shqetësuese për shoqërinë kosovare. Psikologët thonë se ndër faktorët e ndryshëm që çojnë në vetvrasje janë edhe kushtet e rënda ekonomike. Sipas të dhënave të policisë së Kosovës, për 9 muaj u vetvran 24 persona, ndërsa krahasuar me 2 vitet e kaluara, këtë vit ka rënje të këtij fenomeni. Vitin e kaluar, si pas statistikave që ne kemi pasur mbi 55 raste të tila dhe deri në këtë periudhë, këtë vit kemi 24 raste, përderisa në vitin 2014 këtë numër ka qenë më i madhë, dhe më thonë kemi pasur mbi 75 raste të vetvrasje. Kështu që vrejet një tendencë në rënje këtyre rasteve, me gjithatë prapë se prapë këtë numër mbetet shqetësuesë. Janë problemet e ndryshme që çojnë në vetvrasje, vlerësojnë në shoqatën për parandalimin e vetvrasjeve. Në bas ndarjes së dyrkemit janë humbja dashurisë, humbja e pasurisë totale, është smundje të rënda, tash janë smundjet psiqike që janë, apo ndonjë problem financiar që arrin në shtëpi. Klima e përgjithshme ka përkeqësuar jetën e secilit dhe kjo ka quar njerëzit deri në vetvrasje, mendon psikologu Naim Telaku. Situata tashme parazgjithash socioekonomike dhe politike në vend e ka fenomen në vetvrasjeve, të rendet në rritet e vetvrasjeve vetëm një reprezentim, një kalzus të asaj që ka është ndollë sot për sot do të në
në mjedisit ku pojetojmë gjithë prej neve. Dhe natyrisht, do me thonë, për vetëvrasin mund të me pas shkaktarë të ndryshme, nga me të ndryshme, mund të pas shkaktarë mjekësorë, mund të me pas shkaktarë psikologjikë, mund të me pas shkaktarë që kanë bojnë me fëmirin tonë të hershme. Si pas psikologut Telaku, gjendja në të cilën është aktualisht vendi, është absurde të presësh nga këto institucione që të ndimojnë qytetarve. Përzgjedhësi i përfaqësuesit të Kosovës në futboll, Albert Bunjaku është përcaktuar për përbërjen e zgjeruar për dy ndeshjet vijuese të eliminatorave për kampionatin e ardhshëm botëror. Kështu kundër Kroacisë më 6 tetor në Shkodër dhe 30 më pas edhe kundër Ukrainës, selektori Bunjaku ka ftuar këta futbolist. Portierët Samir Ujkani, Adis Nurkovic dhe Bledar Hajdini, mbrojtës Fanol Përdetaj, Avni Pepa, Alban Pnishi, Amir Rahmani, Lart Paçarada dhe Ardian Ismaili, mes fushorët Hekuran Kryeziu, Erol Zeynullahu, Alban Meha, Herolind Shala, Besart Celina, Milot Rashica, Bernard Berisha, Arber Zeneli, Sinan Bytyqi, Besar Halimi dhe Valon Berisha. Sulmuesit Albert Bunjaku, Vedat Muriqi dhe Labinot Kabashi. Sa u përket kroatëve, tashmë është bërë qartë se në përbërjen e tyre do të mungojë futbollisti më i spikatur Luka Modrić, antar i ekipit Real Madrid. Për më tepër, lidhur me ndeshjet e përfaqësuese të Kosovës, do duhem fjalë në emisionin ton sportiv 2-1 prej orës 22:30 minuta. Lajme të mund t'i gjeni edhe në faqen tonë në internet, rtv21.tv. Të ndruar shikues, ju faleminderit për vëmendjen.